rubriket të ti. Pas pindi një dijet është pindi dy, që është pikërisht të miu i bashkisë, që vete me gjupë në mbledhën e këshillit bashkak. Ka që freskët ishte atje? Ka që në antiklumë. Dhe i treti është dumdumani. Tani, ne nuk do meremi me morrin që u përdor dje, se i ka lindur për të përdor, dhe paguhet nga lektin generatorve, si që paguhen shumë orat tjerë, po këshu edhe shumë analist që vetëm këtë emër nuk e meritojnë, sepse janë bajga, që paguhen nga inqineratorët, gjithë ditën për t'i bërë fresk regjimit të dumdumanve dhe me gonigalve në Shqipëri. Por, t'i themi dumdumanit, nuk po themi për asgjë tjetër, edhe analfabet ishe ti, që ose do kishe një gram dinjitet, prokurori e shqiptari, Erjon Velia duhet ishte në burg edhe vetëm për këtë shkres, që i ka dërguar Alqi Blakos për çështjen e qenaratorve, duke zhytur bashkin e Tiranës, gjithë qytetarët e Tiranës dhe të qarkut, në borç, duke paguar qindra milion euro për një qenatorin fantazm, që ti ka hallë se po të ndalosh ti do mbasi Shqipëria arbitrajin, dhe me këtë firmë që ka edhe Erjon Velia në emër të këshillit bashkisë, veprat më të leta janë në shpërdorimi detyrës, përvecim kompetencash, e ku dhjune tjetë tjerë, a i e ka hetë të 2017-ën, a i duhet ishte në burg prekohësh. Vetëm kaqë, ja vetëm kaqë. Tani kalojmë tek Ramovici, se ti Ramovicit nuk keqa ti bështë, Ramovici ty të dhunon me agaqë, jo vetë që shtë logaritë fare, e ketë të mërë ti përmëndosh edhe emri në dosje. Kjo këtu, dumduman, është shkresa e një ish drejtorit përgjishëm, që asë e njofë asë shu, Eduard Ahmeti, i agjensis prokurimeve, në kryeministri, në varsit kryeministri, i cili i është drejtuar që në vitin 2014, në 18, 11, numri shkresës është tu 12303, që e keti prej vitesh aty, ta kemi sjell, ta kemi bërgati, i drejtohet ish ministrit të mjedisit, ose ministrit të asaj kohe, dhe general Agacios të këshillit përgjithshëm që është jurist, dhe që ka përgjithësi të drejt për drejt për çdo akt që miratohet me shkelje ligjore apo procedurale, e ka drejt për drejt se pra detyrë është aty, të parandaloj gjithë shka të tilë. Ja ku e ke përdjeni edhe Angjëll Agaci, sekretar i përgjithshëm i këshillit ministrave, dhe ku ja kujton shumë mirë se si është ligji për rastin e Elbasanit që në atë kohë, dhe ku i kërkon që të zbatohet ligji dhe jo Maliqi, si zbëri shef hyt i drejt për drejt Don Agacio. Po ti nuk i arreston dot asa Agacin, le Ramës nga Rama ti këtë merë. Ti nuk arreston dot asa Erjon Velin. Ti nuk e ndalon aferën e inqineratorëve ku rrjedhin lumë parat e qytetarëve të Tiranës. Pikrisë e a ishtë ta kam thënë me kohë, edhe që të njo me kohë.
je një zarë i këti regjimi që do mbahet mëndë si regjimi dumdumanve dhe megonigalve. Si mund të hajtosh ti dosjen e megonigalit që e ke gati? Ti je pjesë asaj dosje. Ti je i bashkëpunëtori i ngushtë i megonigalit që është në burgu. Dhe që hyri atje me marrëveshje që të mos dilin dhe megonigalit e tjerë. Ti vagabond që thua e kam personale me Ilir Metën. Ti je një zarë i megonigalve dhe i Ramovicve që nise qes dhijan në bas të denoncimit të njeriu që është dënuar nga gjykata për dhunë në familje të imashtrusi punojnë si të Damian Gjiknurit në 10 orë 2019, që sa herë mbini mua ata megonigalët e mbëni presion të shkelja kushtetutën e të mos ngrija zërin si presidenti Republikës për kapjen e prokurorisë me 69 vota, pjellet cilës i edhe ti e pra era ma formës, jo reformës që bëmne me 120 vota e me Venecijën. Ti e di shumë mirë që në atë dosje figuron dhe i prokuror i caktuar nga shteti Amerikan me kërkes të megonigalit për të hetuar një projekt për vrasje të një presidenti në detyr vënd aleat dhe antari NATO-s. Dhe ti e di shumë mirë se që ka ndodhur me këtë çështje edhe në Vjenë, ku erdi prokurori prani edhe të ministri drejtësisë, u takua me personat, edhe u tha kjo është një fake history. Po ti nuk ke guxim, sepse nuk ke një gram gjak shqiptari. Dhe ata e goditën të diblushin, sepse duan të vrasin opozitarizmin edhe në këshillin bashkiak Tiranës. Pas ju kanë mbyllur gojën disa këshilltarve që morën votat e opozitës në ato zgjedhje që u blen, e u dhunuan. Por ata nuk e kanë target të Teddy Blushin vetëm për këtë arsye, pse denoncon hapur korrupsionin, Erion Velis, Teddy Ramës dhe të kujdo tjetër, si që denoncon dhe hapur kur ishte zëdhënës si presidentit Republikës, kapjen e reformës në drejtësi nga Ramovici dhe nga megonigalët. Ata kanë dhe problem tjetër me Teddy Blushin, natyri që kanë edhe me mua, edhe këto probleme i mbaj me shumë kënejsi unë. So unë jam nga Skrapari, edhe i është nga Kolonja, që ta dini është nga Blushi i Kolonjës. Se kanë këtë afsi korçarët i përvecojnë gjithë kolonjarët. Edhe në Blushi të Kolonjës fillon edhe buron edhe Osumi, ku shkojnë gjithë ata që shkojnë bëjnë rafting në kanionet e Skraparit. Ka një problem tjetër të madh, ata është problemi detit. Po për këtë çështje do flasim njëherë tjetër. Regjimi i megonigalve dhe dumdumdumanëve nuk e mban dot në këmbë Ramovicin. As nuk do ta shruaj opozitarizmin dhe patriotizmin, se në themel të këtij opozitarizmi është patriotizmi në rrët parë, pastaj janë bindjet politike. Dhe shumë shpejt edhe socialistë ndershëm e thjesht
do ta braktisin masivisht dhe pa frikë Ramovicin. Dhe protesta vetëm do të ketë për shkallëzim. Dhe zëri ynë do të jetë 10 herë më i fortë mbas asaj që ka ndodhur në Këshillin e Bashkisë së Tiranës. Ku një kriminal vetëm me xhup mes dhapës se ka frikë nga krimet që ka bërë. Se e ka nxjerrë nën Lizën mes natës. Një nën shqiptare, uajtur, mes rrugës, siç ka nxjerrë qindra, mira, nëna, gra me fëmijë, ngji, për të vjedhur ai, dhe oligarkët, e Ramovicit, janë këta që presin e busqeshje afganët, apo jo, gjithë ta, ku dimun, Tajikistanët, i presin shu, se mikë pritje, popull nemi, popull bujarë, atjeti, apo jo, e i presin su majnë lekë, jo se, u që janë zemra për ata. Se kur sillen si kriminela me nën Lizën e me ta qytetar të thjesht, të ndershëm, të republikës, kur shkatrojnë u rëmbejnë pronat, që fëmijët e tyre kanë bërë me gjakë me sakrifica, në Itali, në Greqi, në Angli, e ku do në botë, nuk i kanë bërë me drogë, e me pastrim varash, mendoj si çfarë janë këta. Ta kujtojnë se do të shruaj një komb, i cili i kam bjetuar stuhive shumë të të mershme. Ndaj, e theksoj dhe njëherë, morri që kreu atentatin, dihet nga gjithë se kush është, tre porositësit s'kemi nevojë të na i tregoj morri, se i dim se kush janë. Faleminderit. Zoti Meta, mund të